Mosrajtimi i barabartë i palëve në dialog nga Bashkimi Evropian po konsiderohet arsye e vështirësisë së caktimit. Në një takim në Bruksel në mes Kosovës dhe Serbisë, opozita mendon ndryshe. Javën e kaluar ishte në Prishtinë kurse këtë të marrë gjendën në Beograd. Përfaqësuesi special i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, në qendër të gjithë udhëtimi kishte përgatitje për një raund të ri negociatash në nivel kryenegociatorësh. Por pavarësisht takimit nuk pritet të ketë ndonjë vendim ose marrëveshje në të, e cila do të zgjidhte procesin e dialogut. Kështu të paktën thot kryetari i Komisionit për Integrim Evropian në Kuvendin e Kosovës, Rezarta Krasniqi. Ishte dashme pas një takim të ri, por nuk pres asgjë. Tani kemi hyrë në vitin e 4 dhe nuk ka asgjë. Tani për këtë kohë të shkurtër nuk besoj që do të ketë diçka të re në lidhje me dialogun, e për të cilin kryeministri Kurti asnjëherë nuk ka ardhur raportoi para ose pas ndonjë takimi. Ka thënë Rezarta Krasniqi, kryetari i Komisionit për Integrim Evropian. Krasniqi thosë insistimi qeverisë aktuale në disa tema të dialogut ka qenë i gabuar, për të cilën tani Kosova po i vuan pasojat. Ka kaluar nga dialogu për marrëveshje finale, ka kaluar në dialog për përmirësim të raporteve. E ka pru dialogun vetë deri këtu, dhe jo dini që tani në këtë muaj bëhet një vit nga sulmi në Banjsk dhe askush nuk u ndeshkua në Serbi, ka thënë tutje Krasniqi. Edhe deputeti nga lëvizjeve vendosi Adnan Rustemi, thotë se ka pak shpresë nga përpjekjet e emisarit Lajçak për takime dhe marrëveshje në këtë periudhë.